Nuk e di do i përgjigjesh dot kësaj pyetje, po kë nuk shef dot nga femrat në televizor, që këtë nuk e shoh dot fare. Thua dot një? Sa i mirë që është do më na fut n'sherr me dy njerëz. Jo. Dhe ky e di që mos më kërcet dhe më fut n'sherr, e kupton? Kjo është e keqja, është dy herë me të futme. Jo. Atë vajzën Kostanën që kemi patur ne në Wake Up, nuk është se po e shoh në ekran, po s'do doja ta shifja më asnjëherë sepse mendoj që është një pff, s'ka asnjë vlerë për të përcjellë. Okej. Vëmendje, protagonizëm i tepërt. E sheh që thash. Come to mama. Hajde. Do Shumë do, mirë që do ka. ish në Big Brother në dhjetor? Ja. Ja, pse? Po mendoj që jo, se kam hyrë në një rrugë tani, realisht që po merrem me këngët, me shumë gjëra që do doja të fokusohesha këtu. Domethënë e dua energjinë këtu. Nuk do ti të flas një shumë për ty, ti, domethënë, Jo, jo. Se më lini tani këtë pyetje, zakonisht njerëzit kur diskutohen për çdo gjë që bëjnë në televizion. Diskutohet siç është programi Big Brother që ju e diskutoni që nga mëngjesi këtu e deri në darkë neve. Sepse ashtu është versioni. Ti nuk jeni aty që do të diskutojnë për ty të tjerët në televizion, për artin tënd, për Për artin sigurisht. Për artin në këtë rast, për lojën tani tënde ne apo dim për që dhe Big Brotheri brenda ka dhe ato sherrët e veta, gjërat e veta. Që nuk janë në natyrën tënde. Që nuk janë shumë në natyrën time. Pra, sigurisht, nëse për mua një gjë realisht përbën çështje për të diskutuar, sigurisht që po, edhe do të debatoj dhe do diskutoj. Po nuk do doja që të bëja zhurmë me gjëra të tjera. Nuk janë fare në natyrën time dhe realisht as më interesojnë fare, domethënë. Të bëj zhurmë me gjëra kot as më bie ndërmend, në sensin që ose ka dhe një gjë. Big Brotheri për shembull në një dimension tjetër ka audiencë absolute. Edhe ndonjëherë, pra për personazhin tim, për mua si Enxh, S'do të jesh në atë. Po jo, po shumë shpejt, të çon shumë shpejt në ajër. E ti i pa përgatitur për pra personazhet që dalin nga Big Brother, se është fuqia e medias po dhe Big Brotherit në vetvete, pra të bën shumë të madh më një herë. Nuk e dua unë këtë gjën. Ndoshta sepse avash avash e kam gjetur shkallët e mia, jam.